Mirë se vini në The Voice Kids. Sonte skuadra Rilena do të dhuroj performanca të jashtëzakonshme. I ftuari special i mbrëmjes, Alban Ramosaj. Katër artistë do të vazhdojnë garën drejt gjysmëfinales. Këto janë Netët live. Përshëndetje të gjithëve nga Undojna Mema. Për të tjera video si këto kaq emocionuese me ngjyra dhe mbi gjitha me shumë dashuri, klikoni. Okej, se mësova njëherë të klikoni këtu. Dhe mos harroni të regjistroheni në kanalin zyrtar të The Voice Kids në YouTube.